Gjykata ndërkombëtare penale ka lëshuar një urdhër arrest për presidentin Vladimir Putin për krime lufte në Ukrainë. Në një deklaratë, gjykata shprehet më konkretisht se Putin dyshohet të jetë përgjegjës për deportim të palishëm të fëmijëve dhe për zhvendosjen e tyre nga zonat e pushtuara në Ukrainë drejt Federatës Ruse, të kryera të paktën që nga 24 shkurti i vitit 2022. Gjykata gjithashtu argumenton se udhëheqësi rus nuk ka ushtruar të drejtën e tij për të ndaluar persona të tjerë të përfshirë në këtë akt. Gjykata ka lëshuar urdhër arrest edhe për Maria Lvova-Belova, komisionere për të drejtat e fëmijëve në zyrën e presidentit të Federatës Ruse, me të njëjtat pretendime. Pavarësisht urdhër arrestit, kjo gjykatë nuk ka fuqinë për të arrestuar persona të dyshuar dhe mund të zbatojë juridiksionin vetëm brenda vendeve që kanë nënshkruar marrëveshjen për themelimin e saj. Rusia nuk është nënshkruese e kësaj marrëveshjeje, ndaj janë të pakta gjasat që presidenti Putin të ekstradohet për gjykim. Moska vazhdimisht i ka mohuar akuzat se trupat e saj kanë kryer akte makabre gjatë pushtimit një vjeçar të fqinjit të tyre Ukrainës.